Gjuetia e paligjshme e shpendëve të liçenit të Shkodrës është një fenomen shqetësues, I cili po rrezikon specie të ndryshme në Shkodër. Përveç shpendëve, gjuetitë e tepruar është vërejtur edhe tek lepujt, çfarë ka sjellë një problem të madh për këtë specie. Edhe pse jemi aktualisht në një moratorium I cili do të zgjasë deri në vitin 2021, fenomeni nuk është ndalur deri në masën 100%. Sipas sekretarit të shoqatës së gjahtarëve Shkodër, Xhabir Mehmeti, gjuetia sidomos natën po rezulton shfarosëse. Nga një spad përgjeshëm vritet, ata janë ba objekt të rektijet ma shumë, që të vritet lepri natën me drit, të vrasin 10 lepra, 12 lepra, aja është si ashtë logike të I herë për çdo njeri arsyshëm, mëse ne ata që duhet për të rektijet, a kanë pun të e veda. Gjëtia natën, si për shepken, si për leprin, gjëtia me drit, është shfarosëse, edhe është bën të zhduke çdo specie që gjuhet që është objekt për ata që dalin natën me gjuhet. Si pas Mehmetit, njerës të papërgjeqëshëm po bëjnë krim bi specjet e ralla, ndërko, si pas ti çdo antar I shoqatës që guxon të ndërhy në gjuetit e paligjshme, nuk tolerohet, për derisa përjashtohet për gjithmon nga shoqata, për shkak të statutit të saj, I cili nuk lejon asnjë shkelje. Sepse na kena shumë shpen si zbukurojnë liçanin absolutisht, lene që sa shtë objekt gjuhetijet. Por e këna pas gjithmonë të në lume, zonët e në lume kanë kanë gjithmonë, rezervatet kanë kanë gjithmonë, të shi gjunë rezervatet, gjunë liçanë, gjunë, të shi hajdutit ose trimit, që të dushe të shi që t'i kundarvi është ligjeve shtetit, do të kesh I farë o hajni ose trim që s'pyt për kënë. Shë që janë për ne, nuk janë antarë shëqas gjithetarve, ata që shkelin ligjet e regullat në kena I statut, na për një shkels që na denencohet me proces verbale nga institucionet tjera, na kena të drejt t'i largojmë nga shëqata. Në vitet e fundit edhe pse është aktual problemi gjuetisë paligjshme, është aktiv moratoriumi, me gjitha të, ashtu si që vetë Mehmeti preferon t'i quaj, akoma vazhdojnë të fortët dhe ata që nuk kanë frik ligjin të dëmtojnë florën dhe faunën në Shkodër.